Kryetare, mendoj që është nga momentet më të rëndësishme të një kuvendi zgjedhje e Presidentit të Republikës, dhe si e tillë, si moment, kërkon një angazhim serioz nga gjithë secili nga ne për të kuptuar detyrimin kushtetues që kemi. Te i të gjithë analizës që mund bëhet rreth gjykimeve, para gjykimeve, se që do të bëjmë majoranca, mendoj që opozita ka autoritete dhe figura qoftë politike, qoftë e vlerësime për autoritete në opinionin publik, për t'i propozuar për kandidat për president të Republikës. Dhe mendoj që në raundet që vinë, do mos dëshmërisht, ne duhet jo të bëjmë seanca bosh pa kuptim, sepse zhvlerësojmë parlamentin, por seanca me propozime konkrete, mundësisht me kandidatura të negociuara ndërmjet palëve pozitës dhe opozitës, por në rastin më të keq, në një kandidatur apo kandidatura të propozuara nga deputet të opozitës, në mënyrë që i tregojmë qytetarët shqiptarë që ne duam një president që jo vetëm të ketë autoritetin moral dhe që ndrojmë i palët, por që pa dyshim sjell një qasje të re në sjellje, në veprim, me institucionin e presidentit, me zhvillimet politike dhe sidomos me zhvillimin ndërkombëtar. Qofse do të vazhdojmë pa fund diskutimet dhe do të shkojmë seanca bosh pa kandidat në Kuvendin e Shqipërisë, të paktën personalisht, por besoj dhe opozita, duhet mos bëhemi pjesa e një procesi fasad dhe fars për të shkuar tek raundi 4 dhe 5, ose të presim që të vi raundi 4 dhe 5 që të veprohet me majorancë thjeshtë. O do të marrim një qëndrim për të shkuar me kandidat të propozuar nga ne, ose duhet vendosim ndërprerjen e pjesëmarrjes në këtë proces. Ky është gjykimi im, por kam bindjen që ajo që duhet zgjedhim është propozimi i kandidaturave nga ana opozitës pavarësisht nga sjellja e majorancës, pavarësisht nga mirëkuptimi ose jo për kandidaturat, pavarësisht nga qëndrimi dhe kërkesa për ta zgjedhur për gjykimin tim në mënyrë antikushtetuese me majorancë të thjeshtë Presidentin e Republikës, nuk po hy faktorët e tjerë. Unë kam vlerësuar dhe vlerësoj me seriozitetin më të madh dhe shikoj të bazurat të gjitha kërkesat, kriteret, propozimet që vinë nga kolegët e opozitës, por më tepër se sa diskutimi i këtyre çështjeve sot, kriteret personifikohen gjithsesi tek njeriu që ne do të propozojmë. Dhe mendoj që nuk duhet të mbasim kohën debate të përgjithshme, por të kemi një diskutim institucional opozitar me të gjithë deputetët e opozitës për të përcjellë me seriozitetin më të madh kandidaturën në përputhje me atë që ka kërkon kushtetuta dhe me vedijen tonë politike se që duhet të jetë presidenti i Republikës. Dhe i kemi të gjitha mundësitë për ta bërë këtë, për të vendosur përballë përgjegjësisë edhe majorancën për të respektuar kushtetutën, por dhe në rastin e mos respektimit dhe veprimit të njëanshëm, të paktën ne të kryejmë detyrimet tona si opozitë. Po, zotë Ali Bejaj. Në një proces të